Viteve të fundit, pozat e nxehta, të një ora si nudo, janë më të klikuarat e më të komentuarat. Mjafton një pozë tillë si kjo e Kim Kardashianit për ta kthyer vëmendjen e mediave. Por, kjo nuk ndodh vetëm në tregun botror. Edhe në Kosovë publiku shfaq shumë interes për të parë imazhe të këtilla. Jo vetëm si art, por edhe në tregun muzikor, të pozosh nudo tani nuk është diçka e re. Kjo po bëhet çdo herë më shumë në videoklipe. Jemi bërë dëshmitar për imazhe nudo artistike të yjeve, por jo të gjitha përmbajnë artin brenda. Gazetarja showbizit në vend, Nita Brisco, jep një shpjegim për zhveshjen e yjeve. Kohët fundit po flitet shumë për fotografit nudo, videoklipet nudo, këngëtarët tonë që përshfaqen në përfaqet e tyre zyrtare në rrjetet sociale nudo, edhe po hapet çështja se apo na pëlqejnë neve, a nuk po na pëlqejnë. Në fillimet e tyre kur kanë filluar këto fotografit ose videoklipet për mu shfaq, është përmend shumë si diçka interesant për ne, si diçka dikush e ka shumica kanë kritiku, por që ka pasur prej atyne që e kanë pëlqy, kjo duke u bazuar në klikimet e shumta, dokumentet e shumta që i marrin. Përmendi edhe disa nga fytyrat publike që zhveshën. Plot fotosesionet që kanë sjellë këngëtarët tona, e kanë përmend të Dafina Zeqirit, fotosesionin e saj që ka sjellë ku ka qenë tërsish nudo, po nuk ka qenë as pak banale, se na nuk kemi arrit me pa as kurgja prej pjesës saj, vetëm një figurë që është e zhveshën, që ka është shumë bukur edhe shumë artistike. Të tila kanë veqin gjithmonë trend, sepse jo vetëm tek ne, është gjithkon në bond këtë trend. Është për shemull Shkëndije Muja, është Vildane Zeneli. Këngëtare tona nuk i shojim nudo vetëm në foto, ato i kemi parë edhe në videoklipe. E pa më të voglin dyshim ka ndikim në numrin e klikimeve në YouTube. Fjallë po mi numran. E kur jemi te klipet më ekstravagante janë këngëtare tona të cilat përgatitën për lukun e tyre më shumë se asnjëherë. Në anën tjetër, sa i përket muzikës, sa dëgjohet apo vetëm shikohet, janë qytetarët ata të cilët e vlerësojnë këtë fenomen. Ndëgjohet. A këshyre të ngohet? Ngohet. Në që muzika shikohet, a dëgjohet ma shumë? Valla, po shikohet. Po, a pëse më të gjithë shikohet? Qka po di, krejtë të gjikojnë në bazë klipit, kërkush s'pe ngon, me këshyre qka po thot? Dëgjohet, mirë po dhe shikohet. Pëse më ndonë që shikohet? O, trit ma shumë e shikohet. Qka më ndonë vajza që përdorin trupin e tyre për të dominuar në skenë? Në është da përpara që tje skenike, është edhe mirë, se për një me, tash për me po dikën, dohet edhe pak bukuria në atër heq krejtve. Mendoj që dohet ka një farë vlerë, a moj jo shumë. Ngohet edhe këshirë. A mendojnë që këto vajza që përbajnë fa me trupin e tyre është një gjë e mirë, apo e gabuar? Po, s'po di që si të temë, ato i kanë ato dvetat, ndoshta mendojnë për të mirë. A ka pas mirë kresha që ka thonë muzika këshyret? Po edhe këshyrët, në fakt. Jo personalisht, e shikon apo vetëm e dëgjojnë? E dëgjojnë. A shumë atë shikohet? Shikohet. Shikohet. Pse me ndo që shikohet? Vetë fakti se one për shumë moshatarët e mi, ma shumë e shikohen, të sa e dëgjojnë. Përveç të rinjeve, edhe mendimet e të moshuarve nuk munguan. Zika dëgjohet apo shikohet, si pas josh? Në ke zonë të skëse. Zdi që a thamë. Po si pas mendimi tuaj? Për dyjas. A vlen më shumë një zë i mirë, apo një trup i mirë? Një pamje i mirë, tërheqëse. Edhe këtë në vëjtën dyjas, po aje para dhe mund. Së është vetëm pamja, kryesore aje. Ma mërmerja është brendi, ha? Nëse fjalla për brendi, për shpirtin, për karakterin. Ha, dëgjohet. Vëllai, për neve plevje nuk po dëgjohet, se këtë farë kusia është nësë kemë qef, po në kemë qef me qitelia, me sharkia, me tupona, me defe. Për këta trit mira në plesht, nuk e kemë fort në hujë këtë farë muzika. Edhepse disa ishin të mendimit se kënga në tregun shqiptar dëgjohet, prap ka dilema se ajo qka shiet në klipët e ditëve të sotme është vetëm një imazh i bukur që bëhet çdo ditë më shumë i mbushur me zbukurime të tepruara,
e që zëri nuk betet një veçuri e parë që duhet vlerësuar.